Universiteti Hënaj Plot Bedër, së bashku me atë të Tiranës, organizuan konferencën e parë të drejtat e njeriut në shekullin e 21. Qëllimi i kësaj konference të rëndësishme është evidentimi i problematikave me cilat ndeshet shoqëria e sotme dhe se si e shohin studiuesit e rinj nga 12 vende të ndryshme të botës. Në takim, mori pjesë edhe ambasadori i OSBE-s në Shqipëri, Eugen Wolfart, dhe kryetari i gjykatës kushtetuese Bashkim Dedja. Nga ana e tij, zvonësi rektori i Universitetit Hënaj Plot Bedër, Dr. Ahmet Ejgjirli, tha se ky takim është një mundësi për juristët e rinj për të shkëmbyer së bashku përvoja dhe ide mbi çështjet themelore që diskutohen në mbar botën për të drejtat e njeriut. I believe that this conference will provide an opportunity. Karta e drejtave të njeriut nuk mund të krijojë në mënyrë të magjishme kulturën e vetdijes dhe respektimin e të drejtës. Ne na duhen institucione që të luajnë një rol të rëndësishëm në promovimin dhe mbrojtjen e drejtave të njeriut, si dhe të krijojë një kulturë në këtë drejtim. Na duhet një program kombëtar i shëndrueshëm dhe i vazhdueshëm sa i përket aspektit të edukimit mbi çështjet që lidhen me të drejtat e njeriut. Ambasadori i UNIVERSITETIT në Shqipëri, Eugen Wolfart, vlerësoi Universitetin Bedër për mënyrën e zgjedhur për të sillë në fokus problematika të tilla në një konferencë ku ka pjesëmarrje nga vende të ndryshme të botës. This concept is one of the main pillars underlying the work of the OSCE. Është kënaqësi dhe nder për mua të kem mundësinë dhe rastin për të folur me ju për një çështje kaq të rëndësishme të jetës dinjitoze të njerëzit. Mbështetja e prezencës së OSBE-s në këtë çështje përbën një ndër prioritetet kryesore të misionit të saj në Shqipëri. Punimet e konferencës në këtë universitet i ka përshëndetur edhe kryetari i gjykatës kushtetuese, Bashkim Dedja. Dedja u shpreh se çështjet e të drejtave të njerëzit përbën një çështje të diskutuar në shekuj, por marrin një rëndësi të veçantë në shekullin e 21. Ajo që bien sy dhe që ne duhet ta shkurtojmë në mbrojtjen e drejtave të njerëzit është diferenca midis deklarimeve në letër të shkruara dhe realizimit praktik të këtyre drejtave. Dhe besoj që maci kryesore i një shoqërie sa demokratike është ka të bëjë me distancën midis këtyre dy hapave, pra realizimin praktik dhe mënyrës së shkruar në letër. Konferenca ndërkombëtare e studiosëve të rinj në fushën e drejtësisë me temë të drejtat e njeriut në shekullin 21 është e para e këtij lloji të organizuar në Shqipëri dhe ka tërhequr vëmendje dhe interesin e rreth 60 studiosëve të rinj në 12 vende të ndryshme të botës. Pjesëmarrësit kanë referuar për çështje dhe aspekte të ndryshme në lidhje me drejtat e njeriut, si dhe kanë ndarë eksperiencat e tyre.